Rruga Komanit renditet si një ndër akset më të rrezikshme në veri të vendit. Pothuajse çdo vit në këtë rrugë janë regjistruar viktima si pasojë aksidenteve dhe ende autoritetet nuk kanë marrë masa. Rruga është e ngushtë me mungesë të theksuar sinjalistike, horizontale dhe vertikale, dhe në shumë segmente pa barriera anësore. Ndërsa kalon aty bie në sy që në një gjatësi të shkurtër janë rreth 10 lapidare, por numri I viktimave në këtë pjesë rruge është disa herë më I madh. Banorët thonë se lëvizja në këtë rrugë është e vështirë, ndaj ata kërkojnë nga institucionet përgjithëse që të merren masa të menjëhershme. Faktikisht kjo rrugë shish se hap për herë, por kjo nuk ka vënë dorë mom ta përsmorit. Këtu punimet që janë bën ta kanë ardhur hell, ka lë pas zifër në grup. Kjo rrugë është ka shëmaruar, ka qenë captuar me saçi me vënë dorë në kur. Sigurisht kjo rrugë bëme Kjo grup drejnit është një vend I mrekullueshëm për turistat e huaj. Saçi me këtë rrugë të caktuar, me motorra, me makinë, kom, me bicikleta, vinë e shkojnë në Valbon, shkojnë në Dugajgjin, shkojnë në Baramsor. Mirë, po me këtë rrugë, kjo është gjinohi I Zotit. Të gjithë ato që kanë pas mundësi në këtë zonë me e bojë makinë, për hallat e veta, nevojat e veta, të gjithë I caktojnë, të gjithë I gajnë, të gjithë. Saçi, as ka makinë, Shi jetën tu? Kja bëllë vështirë, edhe ka pas raste që dhe ka dikë makinat e janë mëzu, por kja nuk e kanë, kanë thonë pa punojmë, kanë ardhë, kanë shu 2-3 makinë, asfalt 2-3 makinë, kanë po ka I mërë mbajtë, s'kanë ardhë mama së ndaj. Pra vjarë të I bëjtë e mekë, vene, vene. Kja do të me hi për smorit, mësi ashtë rrugë kryesore, edhe për baramësur, edhe për... E kalonë, Ma kështë shka këtë rrugë për zëtë. Këmerë fundë, filloj e I thje punë, I gëllë. Ne përshë u rrugullu rruga ha mundit, por rrugullu së nashë. Këtër me I përshmarit që kënë se kja është. Dhe me ka kanë nishë, diku me se në u, diku me përë në I mundë bëjës, diku e leon fillë. Premtimet tregojnë banorët kanë qënë të shumë taj me gjithatë. Ende nuk është realizuar rekonstruksioni kësaj rruge. Ne si banorë, në takime që kena pas, Ishte ministri jashtëm Ditmir Bushati, ja kena bo këtë kërkesë në lashtin e Valdensë. Shihe rrugën e Komanit, na pa të premtu që rruga Komanit do shtrohet, jo do ristrukturohet. Të ristrukturohet këtë rrugë, e që ka shtu bon, ju e në torë për I Komanit. Jo keni po, tjeri këtu, disi vjen, këtu si pra atë mërtit. Mirë po këtu nuk u bo se sanë. Kisha mi bo kërkesë shtetit, me këtë tarna si ka shteti këtu, me këtë të shëntalë, me këta firma. Me këtë turista që vinë të në këtë vend, ka që rrugë sa ashtë, alaj, nuk mund në me thonë që të gjemë, dhe thonë, hapi sytë, në dorën zemër për këtë popull, për këtë krahin, me kënë sinat Shqipërisë, sinat Serbit, Jugosavit. Për sako rruga vau idejës koman do të vjojë në këtë gjendje rreziku për aksident të është tepër I mall. Çdo ditë rruga vazhdon të amortizohet duke u bërë shumë rrezikshme për ata që ulltojnë. Përveç fshatrave të kësaj zone dhe personeli që punon në hidrocentral, në këtë rrugë qarkullojnë mjetet në drejtim të Bajramcurrit e Gjakovës dhe Anasjeltas. Ndërkohë, që gjatë periullës së verës, lëvizin edhe turist nga shumë vendet e Europës.